Lidhje, abdu ma jetët që po flitëshim, ku flitët për mujnë Ramazanit, ka i ajetë shumë prekës. Thot, o i dha se e leke i badi anë një finë një karip. Thot, Zotë Gjithësisë të pyesin njerëzit për mua, thot, jam afë. I përgjigjem lutësit kur lutem. Se e pyqin profetin që ta ngrim shumë zërin kur lutemi, ka nevoj që të ketë filtra pare se të lutër Zotit. Edhe i madhi Zot e specifikoj në një nga jetet të Kuranit, se flitet edhe në raset tjera, por thot, po i dha sele ke i badi anni, thot, kur ty o Muhammed pysi njerëzit për mua, i një karib, thuj, unë jam shumë afër. U gjibu da'u e të daj, i përgjigjem lutësit kër më lutët. Pra imagino që Zot i mirë është, sa thot, kush më lutët, unë i përgjigjem. Dhe përveç kësaj, ajeti ka edhe i gjotë tjetër, thot, jam afër, i një karib, pra jam afër të njerëzit me faljen time, jam afër të njerëzit me mshirën time, jam afër të njerëzit e mi me begatit e mija, me riskun tim, me kujdesin tim, me mbrojtjen tim, i një karib, dhe unë jam afër shumë. Dhe në veçan ti, kur njëri u i mlutet, unë i përgjigjem. Thojnë djetarët, pse specifikisht? Këto ajete janë mas ajetit që obligon mujnë e Ramazanit. Se pak më përpara thot shahru Ramazan e ledhi unë zile fihi l-Quran. Mujë Ramazanit që zbritin të Kurani, udhëzim dhe dritë për njerëzimin, kush jeton mujtë Ramazanit dhe e ka mundësi, duhet të agjiroj. Në fund, thot, kur të lutin, kur të pysin njerëzit për mua, thuj, afër jam. E i qatë Zoti që fakt është aqë i madhë, sa i duhet meret fare me ne. Po është aqë i mshirëshëm dhe i mirë, sa meret me ne. Dhe thot, unë jam afër. U gjibu darve të da i da da. I përgjigjem lutësit kur më lutet. Edhe, i jeri ishte Aisha, bashortja e pejgamberit a.s. Edhe i thot, o i dërgumi Zotit, në qovë se e di që sot është nata e kadrit. Kush është lutja që ti më sugjeron që të lutem? Tha, o Aisha, në qovë se ti je duke e kaluar atë natë që quat nata e mallnueshme e kadrit, një nga lutjet më të preferueshme që të sugjeroj, që të këshilloj, që të mësoj është, Allahume inne ke afu, o Zot ti e falës e do më faljen, më falë mua. O Zot ti e falës e do më faljen, më falë mua. Allahume inne ke afu, unë kerimun, të hibbul afu, fa afani. O Zot ti e falës, pra në zjerën pa që i madhi Zot i falë gjitha gjinafet, e do në faljen, pra je falës, e do në faljen, pra do në ta falësh njëri, më falë mua. Dhe kush e bën të lutje në natën e kadrit, Zoti ia fal gjitha gjinafet e jetës. Pra ajeti abdu është, kur njerëzit pyesin për mua, unë i përgjigjem. Na i lexo këto ajete se më bukur se ç'mund të jenë ato që i flet vetë Zoti Gjithësisë, ne s'kemi mundësi ta përcaktojmë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكلموا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Pra, Mikail, Firdeus se nes, ku të pysin njerëzit për mua ishin ajetet që unë bëll, jam afër, i përgjigjem lutësit kur më lutën. Kjo është një motiv. Lezër, motrat ndëruara, ne jemi në duke shiuar një kafë. Besoj kudo që i pjesë që kanë mbaruar teravit janë duke pirë kafe, kemi Kosovën, kemi vëllezërit Maqedonisë, kudo në botë që kanë traditë çajin më shumë. Ne në Shqipërisë kemi më shumë makjatën edhe kafen, po kështu lirshëm është tema. Kush doni bashkangjitet për të marrë një bekim, ne kemi menduar që të flasim në gjithë tonet se një nga këto është nata kadrit dhe mos na kaloj edhe nata e kadrit neve pa marrë bekimin e përmendjes Zotit e sqarimeve dhe të ligjëratave në emrin e të Madhit Zot. Çështja e ajeteve kur ty të pyesin njerëzit për Zotin tënd, thuaj është afër dhe i përgjigjet lutësit kur lutet, kjo është një motiv më shumë. Mos u çudit. Ngajherë bëhet sebeb i ligjërat, ngajherë bëhet sebeb një ngjarje, ngajherë bëhet shkak diçka tjetër që njeriu t'i lindë në zemër një dëshirë për të bëj lutje dhe t'i plotësojnë gjëra shumë të mëdha në jetë. Ishte i pejgamber quhej Zekeria. Edhe kishte i breng në jetë. Breng, profet, pejgamber. Bashortja vet ishte sterile, nuk bonte fëmijë. Edhe ai ishte pajtuar me këtë caktim Zotit, por donte një trashëgimtar. Jo trashëgimtar që me pas thjesht fëmijë, por trashëgimtar që të kishte pejgamberllëk, të kishte fenë e fortë. Por duke qenë se bashortja ishte sterile, nuk bonte fëmijë dhe ai ishte dorzu kaderit Madhit Zot. Zekeria pati nderin e madh që të kujdesej për Mariamën, për femrën më të famshme të botës. Që kristianët i thonin Maria apo Mariamja. Dhe shkonte duke u kujdes për të kur ishte moshë të vogël, e duke u rrit me adhurime, me ibadete, me sinqeritete, me morale, me mirësi, shikonte në tryezëm, ishte duke i çu ushqim dhe shikonte tryezën plot me ushqime. Edhe një ditë e pyet, o Mariamë, unë po të sjell ushqimin se jam kujdestar për ty. Nga ky ushqim? Dhe ushqimi ishte i çuditshëm sepse ushqimi që ishte stina e dimrit i vinte edhe në verë, ajo e verës i vinte në dimër. Pra ushqimi nga të gjitha llojet dhe jo të ndamë sipas stinëve, tha, jam Mariamë, Kurani e thot këtë. Jam Mariamë, anë laki hadha. Tha, Mariamë tha, nga të vjen ky ushqim? Edhe Mariamja e pa kështu ajo vajzë devotshme në atë kohë. Nana Isait apo Jezusit, tha, kale huë min indillah, tha, kjo shqim vjen nga i madhi Zot. Dhe ka thonë fjallën e famshme që mbetin Kuran, inna Allahe jërzuhu me jesha u bilgheri hisab. Tha, që tjetë është Zekeria ti e pejgamber, Zoti furnizon, si të doj, kur të doj, me qëfar të doj, nga fuqia pushteti absolut, sa është furnizusi, tha, Zoti furnizon, cilin dëshiron pa llogari. Dhe unë i them gjithë vëllezër dhe motra dhe Abduajt dhe Mikailit, i them edhe Enesit edhe Firdeusit dhe kush na dëgjon që një lutje del nga ky ajet. Mariamja tha, o Zekeria, tha, Zoti furnizon pa mas, pa llogariat që don. Nga këtu na del një lutje që ta bëjmë gjithë. Zot na furnizo pa llogari. Sa lutje madhe është kjo me ta pranui madhi Zot. Zot na furnizo pa llogari. Në të gjitha aspektet, na furnizon familje, na furnizon me para, na furnizon me mirësi, na furnizon me gjithat mirat e tua. Sepse vetë në Kur'an, në gjuhën e Mariamë, sot Zoti furnizon pa llogari atë që don. Lutu vëlla dhe motër, kjo është kuptimi asaj që ne po flasim. Thuaj Zot, pra nga kjo na del një lutje, Zot më furnizo pa llogari, pa kufi, se Zoti i ka pasuritë e qiellit dhe tokës në dorën e tij. Po nuk është puna vetëm kënde. Kur Zekeria i e dëgjoj Mariamën duke thonë, o Zekeria, Zoti furnizon pa llogari atë që don, thot Zoti në Kur'an, hunali ke da Zekeria rabbe. Mori pejgamber nga një vajzë që ishte akoma e vogël, mori pejgamber.
që Zekaria është një nga pejgamberët 25 më të mëdhej të Kuranit. Se edhe pejgamberët janë ndanë grada dhe ndije dhe në devotshmëri, Zekaria është një nga 25 të Kuranit famlartë. Thot, hunali këtë da, Zekaria Rabbe. Në këtë qasë që mori frimzim nga Merjemi e devotshme, thot, mori frimzim Zekaria dhe tha, Zot më furnizon me një djalë. Se ti e ai që furnizon më mirë se të gjithë. Dhe i madhi Zot nga që e bori me shpirt, dua pejgamberi. Thot, ja dham fëmin me emrin Jahja. Ja dha Zoti një trashëgimtar. Dhe duaja përmendet më e koncize në sure Enbiya, Rabbi, la të dherni fardan wa të khairul warithi. Zot, mos më le vetëm, thot Zekaria, të madhit Zot. Zot, mos më le vetëm, ma jep një trashëgimtar se ti je më i miri që dhuron. Dhe Zoti ja dha Jahja. Kjo është edhe një lutje për të gjithë ato që nuk kanë mundësi deri tani të kenë pasur fëmijë. Lutju të madhit Zot në sejdë dhe thuaj Zot më furnizon me fëmijë, me trashëgimtar që të na kënaqë jetën, të na kënaqë shikimin, të na kënaqë mirësinë dhe të na e bëjë jetën më të kompletuar dhe më të bukur. Kjo lutje vlen për ato të cilët nuk i ka furnizuar Zoti akoma me fëmijë e inshallah i madhi Zot ja japi. Don kujdes. Allah dhe motër dhe begatoft i madhi Zot që na dëgjon. Quna, lutja është gjojë madhe. Tani, Zekaria, Ibrahimi, pejgamberi jonë, Muhamedi a.s., Musaj, Isaj, edhe pejgamberet në radhë, Nuhu a.s., këto gjithë e kanë pas sa u lutë që nuk pranote. Por nuk kanë qenë vetëm këto. Për shembull, një nga shokët e pejgamberit daja i tij, Sa'd ibn Abi Waqqas juaj, quaj Mujabu Dawa, thote, ju pranote lutja më qastë. Në kohën e Omerit e caktoi guvernator që drejtonte një sasi të madhe njerëzish. Kur shkon Omeri njëherë për kontroll, çohet njëri prej tyre dhe thotë: "O prisi besimtarëve, Saadi nuk është sjell mirë. Nuk e fal namazin siç duhet dhe nuk i qan hallet tona." Allah, Allah, ishte situatë përpara Omerit edhe një daja pejgamberit edhe ai nuk e dinte që ju pranonte duaja. E qëfar thot, ku ngelli kështu keq edhe u ngret. Edhe Omeri ishte aty duke gjyku, edhe Sa'd ibn Abi Waqqas, tha ambarove po, tha Allah, kështu ka thonë, Allah, në qofë se kjo person është ngret për të duk, dhe nga zilia dhe nga smira, dhe më ka hynë hak, të lutem pash madhështin tënde, zjatja jetën, boja sprovat e mlaja dhe jepja vdekje në keqe. Edhe pasha Zotin, të regojnë ato që kanë qenë dëshmitar, ky njëri pati jetë gjatë, deri sa thojnë vetullat i bishin bisy, edhe me shkop lëviste dhe nga fundi, pastaj dhe u verbu, lëviste në për rrugë dhe thosht e më gjeti belaja e lutjes Saadit. Dhe më fund fare të regojnë që duke ecur i verbuar ka ranë në puse dhe ka pëtë në formën më të keqe. Pra, kujdes, sepse lutja shkon nga i madhi Zot kur e bën për vete, por mund t'i hysh dikujt në hak, lutet kundra te edhe shkatrohesh pastaj. E imagjino tani po flasim që u anku për një nga shokët edhe njëri i afërt i pejgamberit alayhis salam, po shumë i devotshëm. Edhe sa herë shokët e vet, sahabët e tjerë kishin diçka i thoshë sa të lutu për mua. Sepse i madhi Zot ja kthente në çast. Dhe jo vetëm ai, po shumë nga ymeti i pejgamberit alayhis salam kanë qenë njerëz që Zoti ja ka pse pejgamberët mirë, po njerëz. Ka qenë një, kemi qenë duke e fol video si natë bashk. Ishte Mikail kështu. Nuk ishte shumë i devotshëm, po nuk ishte shfaq që u pranonte duaja, lutja. Edhe ka qenë dietar, edhe asket të mëdhej një ndër këto Malik ibn Dinar. Edhe kishte shpërnda marrë kështu sadaka. Kështë shpërnda, sadaka për të varfrit, e kështu edhe i vjen njëri brëmë dhe në gjami. Edhe i thot, fillon të i thot fjalet më të rënda, i ke marrë lekët vej, a i shte jash zakonqëm nga uelimin e ulia illah, nga uelitet madhit zot, dashmit e zotit. Ky nuk i la fjalë, pa i thonë, dhe ky shoku tjetër këtu që ju pranot dhe lutja ishte të dëgju. Edhe tha, ti ke bokshtu e ti ke bokshtu, ku i qove lekët, e deri sa më likëve dinar, aq i butë dhe aq i turpi erdhi sa filloi me qajtë. Ky shoku vet, që ishte një nga devotshmit bashkë me Maliun Dinare, me këto njëti ngrejt duart aty në xhami, oj madhi Zot, na i hiq qafe këtë si dushti.
edhe ka ram tok, edhe ka vdek. Aty më qas, pa e zgjat. Zot tha, shkatroje këte mos e ky, tha, gjithë të bereqet që po e ndërtojmë, dhe ka ram gjemi aty dhe se shmret. Dhe nga aty këti personi ngeli që Zotis si ja këte lutjet mrapsh. Prandaj, udruni e stegjib lekum, lut muni se do t'ju përgjigjem. E kështu ka qenë njerëzit e devotshëm gjithmonë, njerëzit cilët janë lidhë mas rrugës pejgamberve. E po ta shofësh Kur'anin e ketë mbushur me lutjet që kanë bërë pejgamberët, edhe njerëzit e mirë që i madhi Zoti ka pranuar. Prandaj Kur'ani thot në një ajet udhuni estejib lakum. Lutmuni, kjo është ajet tjetër nga ai që e këndoi Abduj, aty ishte nëse njerëzit pyesin për mua jam afër, përgjigjem kur mluten njerëzit. Kurse ajeti tjetër thot lutmuni do t'ju përgjigjem. Drejt. Matematik. Dhe Omeri ka pas thënë, unë kam prokupimin të lutem, nuk kam prokupimin e përgjigjes, se përgjigja do mvi. Sepse i madhi Zot ka thënë, lutmuni, edhe unë do t'ju përgjigjem juve. Kuptohet, sa më i devotshëm, sa më i përkushtuar, aq më shumë do kesh përgjigje nga i madhi Zot. Kush ishte lutja e natës kadrit, Zot ti e falës, e don faljen, më falë mua. Pak më e zgjeruar në një version tjetër është Zot ti e falës, bujar i madh, e don faljen, më falë mua. Zot ti e falës, bujar i madh, e don faljen, më falë mua, dhe inshallah i madh i Zot nga mëshira rahmeti nga falja vet, ti falë gjithë gjinafet. Mos thuj të lutem vëlla dhe motër që na dëgjon. Edhe ne që jemi këtu, mos thuj që un komboj shumë gjinave sa s'mfalen, se i madhi Zot ka thënë Kur'an, o ju njerëzit e mi, mos e që e ngarkuat vetën me shumë gabime, mos e umni shpresën në mëshira e Zotit, se i fali madhi Zot gjithë gjinafet. Prandaj asnjë në botë s'mund dali thotë un kam më shumë gjinave se sa të më fali Zoti. Imamu është Shafi, një nga kollozët e mëdhej të diturisë të intelektualizmit islam, të vizionit madhe të edukatës madhe Imam Shafiu, ka thonë, o i madhi Zot, mu shtrëngua zemra dhe krahërori kur i kujtova mëkatet e mia. Sa mu shlirua ajo, kur e kujtova që mëshira jote është më e madhe se mëkatet e mia. Pra dhe, imami Shafiu ka pas një dhunti që e këndon të i faqi Kurani e mëson të përmendsh direkt. Edhe 10 vjeç është bua fizik Kuranit dhe ka qenë një nga 4 drejtuesit e 4 shkolla juridike, një dituri shumë e madhe. Dhe tha, i madhi Zot tha, më shtrëngohet krahërori dhe zemra kur kujtoj gjinafet që i kam bërë. Sa më zgjerohet mua krahërori dhe zemra kur kujtoj mëshirën tënde që është shumë më e madhe se sa gjinafet e mia. Pra, këto kanë qenë njerëzit e mëdhej, si tham Sa'd ibn Waqqas e më radh, njerëz cilët dhan shumë për veprën e mirë edhe për islamin. Isha sot gjatë ditës e thash dhe ndaj me ju një fjalë të famshme të pejgamberit alayhis salam. Se muslimant ndajnë në dy forma. Ne ndajmi në dy forma. Musliman barë islamit dhe musliman që e nderojnë islamin. Kjo është temë vete. Këtu gjithë se cilit fillojnë në ngacmohen emocionet edhe gjithë se cilit bon një analizë ore jam barë islamit. Pra njerëzit kur të shohin ty thonë sa i bukur që ka Islami, apo kur të shikojnë ty thonë o Zot, çfarë feje koti duhet të jetë, ose si është se ndërtu ky njeri. Muslimant edhe muslimane ndahen dy llojesh, mos haro vëlla dhe motër që na dëgjon. Grupi i parë janë barr për Islamin, as nuk e praktikojnë, as nuk e njohin mirë, janë si të orientuar, edhe njerëzit kur shohin ato thonë Islami s'duhet të jetë në gjë ose si është sa ju ky. Dhe njerëz që japin për Islamin, njerëz cilët që kanë arrit një nivel caktuar që njerëzit kur i shohin thonë sa fe e bukur që ka Islami, se shi sa njëri i ndërtuar është ky. Pejgamberi kështë thoni gjë të madhe për Ebu Bekrin. Ça boni Ebu Bekri? Ebu Bekri para se të vite Islami dhe pejgamberllëku ka qenë biznesmen i madh. Ej si më ka bë përshtypje shumë forma se si e kështë përshkruajt ai dietar që e lexova. Ebu Bekri ishte besimtar i parë nga burrat. E pranoi, ka thonë pejgamberi Muhammed alayhis salam për Ebu Bekrin, thotë gjithë kur i kanë folur për Islamin, kanë pas ato dyshimet e veta, kurse Ebu Bekri e ka njohur shumë mirë kush është Muhamedi alayhis salam. Dhe i ka thonë profeti jon, tha, më shpall Islami dhe Zoti është një dhe një vetëm, un jam pejgamberi i ti. Ebu Bekri ka bërë vetëm i veprim. E ka marrë profetin e ka pusë mballë dhe ka thonë, "Eshhedu an la ilaha illallah wa eshhedu anna rasulullah." Kam besuar gjithmonë Zot, besoj se ti nuk ke gënjur ndonjë të tjetër, ti je i dërguar. Ka thonë pejgamberi alayhis salam Ebu Bekrit, "Më ka shpall Zoti me ngret Islamin." Ka thonë, "Po." Edhe e ka çuar në shtëpi vet
Ea ka tregu pasurin, ka thonë, shpenzoje gjithë në rrugë Zotit. Ejë, Zotit, modë, Zotit në rrujë. Ka mislimon sot, sot, ku kap në i lek, ku t'ja mor në njërit. E Bubekri dha, po, i dërgu me, mu më keta, ajde me mua po, kjo është pasurime, shpenzoje në rrugë Zotit. Ngreje fjalë në Zotit. Tregoj njerëzve ku shoh Zotit se shumë janë mashtru. Edhe një nga thirrësit më të mëdhej me pejgamberin, Othmani, Talha, Zuberi, Abdurrahman ibn Auf, Ebu Ubejd ibn Gjerrah, nga njerëzit që janë përgëzuar me xhenet, nga 10 përgëzuar me xhenet, shumica e tyre janë bërë shpost se Ebu Bekri për të bërë musliman në atë kohë të vështirë të Mekës. Se pastaj kur u hap, fillon duke hyrë njerëzit me turma, u bën me qindra miliona, sot janë miliarda. Në fillim Ebu Bekri është bërë sebeb për ato kryesore. Por nga 10 përgëzuar me xhenet, pothuajse për 6-7 është bërë sebeb vetë Ebu Bekri, vetë ishte i pari i përgëzuar me xhenet dhe me merita të larta. Sa pejgamberi ka thonë, në 8 dyert e xhenetit do thirrën njerëzit si mas specifikave, kurse ti Ebu Bekri shpresoi do thirrësh nga 8 dyert e xhenetit se ti i ke gjitha cilësitë e mira. Çka kishte Ebu Bekri të mirë? Kishte gjë që sa shifte diçka që kishte nevojë për Islamin, kishte nevojë njerëzimi, ishte aty. E marrin Bilalin e nxjerrin mes shkretirës. Në vapën e madhe, ja vendosin një gurë të madhë në kraror dhe i thoshte pronari vetë, se ishte sklav në atë kohë, i thoshte mohoje Zotin të ta largoj dënimin. Dhe Bilali një mali madhi besimit Islam, thoshte ehadun ehad, tha Zotin një ma nuk kthej, let vdes. Tha Zotin një, let kthej, unë nuk kthej ma, let vdes. Ehadun ehad, Zotin është një, nuk mund të thej ma janë 360 idhuj, se nuk ma lejon ma qenja ime, unë e njota Zotin e vërtet. Dhe Ebu Bekri, që i kështë thonë pejgamberit gjithë pasurinë qojë e kutë dush, i shkon pronarit të Bilalit, edhe i thotë që sa pasurit donë të t'japë, t'a blejë, edhe mos e dënë më le t'jetë pasaj t'vike unë. Dhe i thotë, si me thonë, një shumë të konsiderushme. Edhe Ebu Bekri nuk foli dyjere, në zori dhe ja dha gjitha lekët. Tha, aji që ju duk vetja i zjutë në t'ko. Tha, o Ebu Bekri, ta hodha. Si me thonë e bleu Ebu Bekri 100.000 euro, po themi. Edhe kjo që jashiti Bilalin, se Bilalin atë kohë ishte sklav, tha, o Ebu Bekri ta hodha, tha, se ti e bleve për shembull 100.000 euro. Të më kështë thonë 10.000 euro, se kjo për mua është i pavlerë, leje tani që është bo musliman zble fare. E, i tha Ebu Bekri, pasha të madhin zot, 1 milion euro do ta kësha ble. Pra i kujtoj se ja ka edhe, jo, dhe 1 milion kështë thonë, tha, për mu kjo vlen më shumë, kjo skrasohet me lek. Bilali tha, skrasohet me lek, sa e është njëri, e mbi gjitha është bo musliman. Kur u bo lufta e Tebukut, lajmërun mbretrit që do shkojmë ta shkatrojmë te Muhamedin që ka dalë në sipërfaqe, brenda në Medinë do ta vrasim. Dhe pejgamberi doli me 30.000 vetë dhe e pritin fush betejë. Edhe ishin të varfër njerëzit në atë kohë, edhe pejgamberi doli përpara xhamisë dhe tha, duan të vinë, na kanë sjell lajme që me na vran, Medinë me na shkatru. Tha, duhet më ngret më tashmë. Edhe me i tregu që ne jemi me Zotin para, po jemi krenar. Edhe u ngretën 30.000 burra. Me fjalën që dha profeti. Por këto do ishin mjete. Edhe profeti ngrehet në xhami. Edhe tha, o njerëz, të ndihmojmë, tha, se është dita. Edhe pati veprimtari të jashtëzakonshme. Për shembull tregohet për Othmanin. Profeti ishte ul në xhami dhe ai shkon te shtëpi mbushte i pasurisë madhe ja histe dhe derisa ato binin nga rroba profetit. Edhe iku prap. Profeti tha merrni këto dhe bleni mjetet që duan. Erdhi e ka bërë 3 herë Othmani këtë ja mbushi, nuk pyetshin ato. Edhe profeti tha kam shpresë që Othmani çfarë do që të bëjmë pas kësaj e ka fituar xhenetin. Omeri i madh, gara e madhe për veprat mira, se shqyrë që jemi në Ramazan e duhet i themi. Një të shku në shtëpi, njëti pa sa të holla kishte sa lek, njëti nda në gjysë. Njëta morë gjysmen dhe unë nisë për në gjamië dhe tha, sot s'ka burë që më kalon në devoqëmëri dhe në bujari dhe në bëmirësi. Edhe shkoj pare profetit. I tha, profetit, çfarë po jep? Tha, i dërgum i Zotit dres, si që ishte Omeri i dres, kishte e ku i vogë në fjalë. Tha, i dërgum i Zotit gjysë për gjysë i ndava. Gjysmen e solla se ka nevojë sot Islami, gjysmen e lash për familjen. Ej, tha pejgamberi, sa vepër të madhe ke bërë, Omer. Tha shpresoj, Omeri i mirë, tha shpresoj, jo vepër të madhe, nuk më kalohet sot, pra, jam i parë. A i tha për pejgamberi, alesram ashtu qoftë, edhe Omeri, i
Kishte haq i madh, haq i devotshëm, sa s'kishte garë me të gjithë, kishte garë me Ebu Bekri. Edhe Ebu Bekri shkon, merë pasurin dhe vjen, i thot pejgamberi a.s. Tha, o Ebu Bekri, ti tha, çfarë solle? Çfarë solle? Tha, e solla gjithë. Sa kisha e solla? Që në fakt, mas i erdhen ligjet islame, u sankcionu që nuk i pet gjithë pasuria, por deri në këtë kohë, niveli Ebu Bekri dhe përbalon. Tha, çfarë solle ti Ebu Bekri? Për këtë ditë që ka nevojë Islami, tha e solla gjithë. Çfarë le në shtëpi? Tha i madhi Zot më mjafton. Omeri, që kishte sjell gjysmën, tha, o Ebu Bekër, mas kësaj nuk të bëj më garë. Sepse e kuptoi që je më lart në devotshmëri dhe je më mirë se sa unë në çdo aspekt të korsive, të mirësive, të begative edhe të veprave të mira. Kështu ishin pra pejgamberi Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu, njerëzit e devotshëm, ishin kontribues për besimin ke Zoti dhe jo barë e Islamit. Inshallah, neve, për të folë drejt, ne 2021-shit, ne herë japim diçka për Islamin, ne herë bëjmë barë. Inshallah, Zoti na falë, na mëshiron se mos bëjmë ne sikur jemi vetëm kontribues ose të themi që jemi vetëm barë. Po inshallah, me Zotin para, edhe me ndihmën e ti, shpresojmë që t'japim kontribute, sa kemi mundësi, se mos haroj gjë, vëlla, dhe me këtë do ta mbyll, të bëjmë lutje, të bëjmë lutje të madhit Zot në këtë natë 25, të natë që shpresohet begatia e saj tjetër e madhe. Ne shpresojmë që i madhi Zot na japi neve mirësi, që të na japi neve begati dhe kuptim. Mos haroj gjë, dhe këtë është e fundit para lutjes, Zoti s'ka nevojë për ne. Se unë flasë që këto njerës më dhe kanë bërë veprat mira, vetë në vetë kanë ndëru. Edhe pejgamberi vetë, edhe Abdu, Ebu Bekri, edhe Omeri, Mikail, edhe Othmani, Firdaus, edhe Aliu, Enes, veprat e mira që bon ju këthy në tyre, se Zoti s'ka nevoj. S'ka nevoj madhi Zot për të falmen ton, fare për agjërimin ton, as pak për zeqatin ton, kursesi për agjin ton, për as i veprat mirë, sepse Kurani ka thonë si kur dëshiroj, janë nxjerrë një shenjë në qiell të fuqishme dhe të frikshme, gjithë njerëzit do rishin me sejdë edhe duke u falë gjithë kohës. Pra veprat e mira që bëjmë na i kërkon Zoti se na don që të përmirësojmë veten tonë. Pra mos kujto se Zoti ka nevojë, Zoti s'ka nevojë, Zoti don. Si puna se Zoti i takon shembull më i lartë, si puna babait edhe nënës. Ato s'kan as interes me fëmin, duan vetëm ta shohin që të jetë sa më lart, të jetë sa më mirë dhe të jetë sa më i suksesshëm në jetë. Po vetë edhe nuk ka kursesin njëtë prindi që të ketë interes. Tani, kur prindi e ka këtë, imagino Zoti gjithësisë që e krijoi njeriu në vetë, ja dha shpirtin vetë, ja solli Kur'anin, ja solli pejgamberët, ja dha dritën e syve, ja dha mendjen, ja dhuroi shpirtin, ja dha trupin, ja krijoi botën këtë botë, me të gjitha ekuilibrat, ja dha perspektivën për botën tjetër, imagino sa e don njeriu. Dhe ne këtë më mirë se kur do, e kuptojmë muajin e madhnushëm të Ramazanit. Inshallah Zoti na ka plonë të muaj me mëshirën e ti të pakufishme. Me që ishim ke lutja, Abdu, edhe ti e lexove, me që jemi ke lutjet, ta bëjmë lutje sa nata 25, inshallah i madhi Zot i qofshim atij fal, na i pranon lutjet tona e ju boni amin bashkë me ato që na dëgjojnë. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, afdalu salati, jo temot teslim. Me emrin e Zotit, gjithë mëshirshëm, mëshirë plotit, falenderimet, i takojnë madhi Zot, për shëndetje mbi pejgamberin a.s. I madhi Zot ti e falës, e don faljen, na fal neve që jemi këtu sonde. Na fal neve i madhi Zot këtu, fali gjithë ato që po na shikojnë dhe gjithë familje tona dhe gjithë imetin e pejgamberit Muhammed a.s. I madhi Zot fali, mëshiroj, begatoj, larsoj, fisnikëroj, babalaret edhe nëna tona. I madhi Zot ato që kanë ndru jetë për i prindërve, apo tafërmë dhe tonë, ndriqoja shpirtin atje ku e kanë, bëj ato nga banorët e gjenetit. I madhi Zot arsimoj, bëjt moralshëm, fali, mëshiroj, nderoj, të rinjtë dhe treja tona. I madhi Zot të rinjtë dhe treja tona, largoj nga bota e patituris, nga bota e veseve dhe e pasioneve shkatruse, afroj ato i madhi Zot në botën e dituris dhe të moralit lartë. I madhi Zot fëmijët tanë që porriten bëj dietar, shkenstar, hafiz të Kur'anit famlartë. Ru i madhi Zot ato nga çdo e keqe, se ndorën tënde është gjithçka.
i madhi Zot na mundso që kur të vi qasti që do të largohemi nga kjo botë, themi fjallën La ilaha illallah. Dhe në ato qaste që japim shpirt i madhi Zot, ti i knaq me ne dhe na dërgo për një herë në xhennetet e Firdausit. I madhi Zot, në ditën e gjykimit që do të dalim për para teje, na e bën llogarinë të lehtë. I madhi Zot, na jep librin e jetës tonë nga krahu i djathtë. I madhi Zot, na e bën të rënd peshoren me vepra të mira dhe pak gjinafe dhe ato të falura. I madhi Zot, na mundëso ta shikojmë, ta kalojmë sa më shpejt dhe me nur dhe me drejturën e siratit. E madhi Zot, na bën neve nga banorët e xhenneteve të larta të përjetshme të Firdausit. Na ruaj madhi Zot neve nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. E madhi Zot, na jep të mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Na fal neve, familjet tona dhe gjithë umetin e pejgamberit Muhammed alayhi salam. E madhi Zot, lutemi ty të na i ruash gjitha mirësitë që na i ke dhënë dhe mos na i shkatrosh ato. E madhi Zot, të lutemi ty që mos na japësh dënim të përnjëhershëm. E madhi Zot, të lutemi ty mos na ndrosh gjendjen, nga me shëndet të smuremi apo nga të lumtur të dëshpërohemi. E madhi Zot, lutemi mos të bëjmë asnjë veprim me cilin ti hidhërosh. E madhi Zot, të qofshim fal. Jemi në këtë natë 25 të këtij Ramazanit begat. Ti e ai cili thën Kur'anin famlar ku të pyesin njerëzit për mua, afër jam i përgjigjem atij që më lutet mua. Dhe në një ajet tjetër Kurani the ud'uni yastajib lakum, tha lutmuni se unë juve do t'ju përgjigjem. E madhi Zot, lutemi që t'na lesh të jetojmë kur jeta është e dobishme për ne. Dhe t'na e sjellësh, i madhi Zot, vdekjen kur vdekja është më e dobishme për t'u larguar nga kjo botë. I madhi Zot, na bën neve të matur kur jemi të pasur dhe kur jemi të varfër. I madhi Zot, na bën neve të flasim të vërtetën kur jemi të gëzuar dhe të hidhuruar. E madhi Zot, na jep neve lumturi të pandërprerë dhe kënaqësi të përjetshme. E madhi Zot, na bën neve të jemi të kënaqur me atë që na përcakton. E madhi Zot, na bën një jetë të këndshme mbasi të japim shpirt nga kjo botë. Shëndosi i madhi gjithësisë na mundson neve ta shikojmë botën tjetër, madhështinë dhe bukurinë tënde të pafundme. Na jep mall për takimin me ty ditën e gjykimit. E madhi Zot, na bën neve dhe na zbukuron me bukurinë e Islamit. Dhe na bën neve shumë të udhëzuar dhe të bëjmë shkak të udhëzojmë në Islam edhe të tjerët. E madhi Zot, lutemi të na e bësh Islamin krehun e çështjes jetës tonë, ai është gjëja më e rëndësishme. E madhi Zot, na e përsos jetën e kësaj bote në cilën ne jetojmë. E madhi Zot, na e përsos botën tjetër ku do të vimë. E madhi Zot, na bën një jetë të gjatë dhe të mbushur me vepra të mira. Dhe kur t'japim shpirt, i madhi Zot, na mundsoj që ai të jetë çasti që kalojmë në qetësi, në rehati edhe në paqet madhe. Shëndosh i madhi gjithësis, emocionet janë të mëdhaja. Ti e aji cili, pa qenë akoma në formimin e parë në barqet e nënave tona, dëshirove të na kryosh. I madhi Zot, të qofshim falë, je aji cili dhe urdhër, dhe gjithse cili prej nesh, në formën që dëshirove, atje ku dëshirove, filove dhe në barqet e nënave tona na formsove. I madhi Zot, qofshim fal, për çfarë gjëje të të falenderojmë më përpara? Që na krijove, që në barqet e nënave tona na formsove, që nga ato pastaj neve i madhi Zot na nxorë në këtë botë dhe me të mirat e tua na mbulove? Për çfarë të të falenderojmë i madhi Zot më shumë? Që nga i qasë që dolëm në këtë botë dhe deri në të qasë që po lutemi, në mbulove dhe në dhurove mirësit pa fundme, si kur të dëshirojmë i madhi i Zotë, ti përkufizojmë nuk mundemi, për shfar të të madhërojmë, për shfar të lartësojmë, për shfar të të nderojmë më shumë i madhi i Zotë, më përpara që në dhurove jetën, apo që në kryove nga njerëzit, apo që në mbulove me të mira, apo që miliarda dhurata na erdhën prej teje, apo që na dhe rrugën e pastër dhe të bukur të besimit islam. I madhi Zot, bosh litëm dhe t'jemi. I madhi Zot, falimderit për çdo gjë që na dhurove. Megjithse shumë na dhurove në raste jo të pakta, i madhi Zot, me gjinafe ta kthyem. Megjithse si jemi njerëz që gabojmë. I madhi Zot, na i fal gjitha kusuret e jetës tonë. Na i fal mëkatet e mëparshme dhe të mëvonshme. Na i fal mëkatet e fsheta dhe të dukshme. Na i fal, o Zot i madh, ato mëkate që ti i din më mirë se sa ne.
ti je i pari dhe i fundit, i dukshmi dhe i padukshmi. Ti je sëmundjesi madh suprem i këtij universi. Ti je gjithëmëshirshmi, mëshirë ploti. Ti je sëmundjesi i qejve dhe i tokës. Ti je i dashuri, ti je i butit, ti je i mallnueshmi, ti je i paqshmi. Ti je i butit, ti je i dhëmshuri. Ti je ai i cili ndëshkon atëherë kur njerëzit e meritojnë me drejtsinë tënde. E çfarë mund të themi i madh i Zot kur ti thën Kur'anin famlart? Sikur detet të ishin boj, edhe sikur pemët të ishin lapsa. Nuk mbarojnë së shkruarit dot mirësitë të madhi të Zot që i dha për njerëzimin. Qofshim fal i madhi Zot që na e dhe edhe një Ramazan. Faleminderit i madhi Zot pafund që na mundsove të kemi edhe pak jetë, të futemi edhe në një Ramazan tjetër dhe të shtojmë edhe një agjërim në CV-në e jetës tonë. I madhi Zot, të gjithë ulemat e mëdhejt islamit kanë thënë, fillon islami dhe mbaron, duke kuptuar që atë që i madhi Zot e dëshiron bëhet ekzistente. Atë që i madhi Zot nuk e ton, nuk do të ishte kur. Faleminderit i madhi Zot që na solën ekzistencë, mos doje, ne nuk do të ishim kur të krijuar. As do të kishim emër, as do të kishim familje, as do të kishim nën, as do të kishim baba, as do të kishim jetë, as do të kishim hecur në këtë tokë. Faleminderit i madhi Zot që na krijove. Dhe ne i dhe mirësitë tua, dhe ne e dim i madhi Zot që asnjë mirësi nuk na erdhi nga vetvetja, vetëse starti ishte prej teje. I madhi Zot e dim që kemi shumë mangësi, dhe nëse s'na ndihmon nuk përmirësohemi dot. Pra të mirat janë prej teje, lutemi i madhi Zot na i ruaj dhe na i shto, dhe të metat janë prej nesh, lutemi i madhi Zot na ndihmo të përmirësohemi gjithmonë më shumë. Do kalojnë edhe disa ditë që do të jemi në këtë botë e do të vim përpara teje. Pash madhështinë tënde na jep xhennetet e Firdausit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Na bën i madhi Zot nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për to dhe të shprin. Na bën i madhi Zot nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për to dhe të shprin. Na bën i madhi Zot nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për to edhe të shprin. Amin, amin, amin. Zoti inshallah na i pranoftë lutje. Selamun alejkum ورحمه الله.